Shqiptaria! Jemi këtu me meritonin! Në emisionin matë fort të Shqiptaris, përsoj për ketë reperve, kemi nëzirë hitet matë ndoj, këngëtorët matë ndoj, kejtë kanë dalë për qitu, prej qiti njeri! A jeni bre normal? A jeni bre normal? Falenderojmë sponsorin ton që mundësën emisionin, Kë Kerli, që na bën me energjit mirë, na bën mu gëzu fort. Këtu pran me DJ Nuk Bën! Yeah! Zonja dhe zotërin, ka filluar një emision i frikshëm. Se sot pranesh kena më të mëdhodhin e më të mëdhonve, më të modhin e prejt këti shqiptarisve, më të modhin e prejt për më të mëdhonve, për më të mëdhonve, për kejtve! Ledri! Vula! Ledri! Vula! Pra në me e kom Ledri Vula. Mas ti është ekipa e Ledri. Për balë mi është vetë Ledri. Luke Born po shikon Ledrin. Emisioni është me Ledrin. Ne kret po jemi për Ledrin. Forca kret për Ledrin. Ledri! Ledri! Vula! Ledri, vula, ledri, vula, ledri, vula. Atër, pa unë mërkoj, ledri, mirë se kjo arë në emisionin të më vlatë. Mirë se gjitha vlatë. Falim dhejë shumë. Osh knajsi emision forti mirë edhe po du me përshnet këtë femnën. Atër, ledri, falim dhejë, ledri vula është fenomeni hiteve të shqiptaris. Na, thank. Një ndër reperet më të mëdhej në shqiptari. Edhe duhet falenderu. Vlatë. Duhet falenderu, a je bre normal, ledër. Po s'po nalon bre njeri me qito ite. A je bre normal, qish pe bon. U harru, meri, meri. A je bre njeri normal, ti veç hite pelqon. Si plumat e kalashit njeri, s'po ndalon. Atër, ledri, kalojmë pa unë burko në intervisten që kemi përgatitur për ty. Pyetja e parë konsiston të pikërish tek gjelozia për saj për këtë bashortës tënde. Arë gjelozë dhe si aden koncert e njeri? Sigurisht, bro, si bëhet gjelozë në atë njërë në saj, ama duhet mu mësu kër jemi ledri vullën se femna të kretë në koncert të më gjujnë me brek. O, që është bërë njëri, a je bërë normal bërë ledri. Më gjujnë me brek, sutjena... Gjigandë! Gjigandë! Po qka bon me to njeri kur t'i gjujnë? E kom hap një dyshan Prishtin, bro. Vetëm me brek, sutjena, recipeta, këtë qa kanë qakën qapë kanë njerë. Ledri! Ashtë i malë, ledri, vullë! E, ledër, falimderës nuk ndaloj asë njerë së të falenderumi që je pjese e meritonen. Atër do kalojmë të pytja e radhës. Pytja radhës, ledër, ashtë pikante, barin e pinë, para buke a pas buke. Bro, barin pëpi para buke me mhapo reksin, edhe mas buke me mamyllo reksin. A jebre normal! A jebre normal, be! DJ Luke Born! DJ Luke Born, po shef i film për momenti! Jebre njeri, pytja radhës! Kemi dhe një pytje për ledrin, atër ledri, pytja finale. Gjithë ekipa e din që duen shumë e duen i fort me njën i tjetrin, po këtë do në ma fort për e ekipës? Erman Fejzullajn, me ta thonë drejt, bro, krejt... Apo Lumi Bi? Krejt ti kom stofin e Big Bang i kom... Po, krejt Big Bang, e përshëndesim Big Bang. Krejt po, ja. Amo një e kom si vla dhe ndaj gjdo hal me ta dhe krejt mirat këshia me ta dhe është një nga njerës më tafërt mit është Dua Lipa. O, bre, a je, bre, normal, bre, njeri. Ate kom si vla, du me ta. Ashti mal, falim derës, ledri. Pra e ka si vla Dua Lipën e përshëndesim. Vlaçko, përshëndesim Dua, të përshëndesim nga Shqiptaria. Atër, ka arë momenti shumë pritur. Krejt Shqiptaria e pret të moment. Ashtë momenti i këntarit matë madhë Shqiptaris. Një prej reperve matë mdej Shqiptaris. Ledri Vula, i biri babës vetë, i biri nonës vetë, fute bitën, Luke Born. Êshtë i biri nonës vetë, i babës vetë, baba i fmis vetë,
dhe buri gruz vet është baba i shumiteve. Ledri! Vula! Ledri! Vula! Ta-ta-ta-ta! Jëm këthy me bugara në këtë maraton si ligara pëtën prej ditës të pare në mjefare në kom dhe zë me bu pare lëm dashni me hip-hop sen ma para zën rapi piramide në fara në fresh në game edhe fresh në shpi si me mi tre pera të në vesh në zi e vrejnë testu jep mu nesh me mtestu vec besëm i vestu në rap vestu investu në rap jëm kontu lujt basket kur ja kom nis mu mor me rap tu e në qizu vete në nga seta tu e ngu veç vet mosëm fol për respek jëm tu rëpo cilin qytetëm koncertëm kujtohet kur të shpisëm kalon me buket muzik mas ne i seni par kur u bohit hip hopin kur se gom lon as nuk e kom thon ik vesu kom un fuck who's fuck për mu bo pik yes hala killin it rapin e jom fillin it a je bre normal Ledri Vula a je bre normal bre njere Ledri Vula Ledri Vula ja e qelo e ule muziken ule muziken a ju si një fanë se jeni nxonësa sot profesori o nervëz, jashtë këtë klasa jashtë këtë klasa këtë me do njeri